Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka zbuluar 5 persona të tjerë që dyshohet se morën pjesë në trafikun ndërkombëtar të kokainës nga Amerika Latine drejt Evropës dhe Shqipërisë. Hetimi lidhet me çështjen e laboratorit të kokainës të zbuluar në Frakull të Fierit. Gjykata e posaçme miratoi 5 masa siguri arrest me burg. Autoritetet ekzekutuan 3 prej tyre, ndërsa 2 persona mbeten në kërkim. Të dyshuarit janë Kevin Arjan Margjoni, Durim Keçi, Kleven Gjollena, Aldi Zonja dhe Musa Gjikola. Margjoni dhe Keçi rezultojnë në kërkim. Policia arrestoi Gjolenën, Zonjën dhe Gjikolën. Hetimi i lidh këta persona me një episod tjetër trafiku brenda të njëjtës organizatë kriminale, e cila përbëhej nga 15 anëtarë. 10 prej tyre janë dënuar më parë nga gjykata e posaçme. Në këtë çështje janë dënuar shtetasit Nikolin Gjolena, Viktor Çarvanaku, Denilson Çarvanaku, Klajdi Vrioni, i njohur edhe si Klajdi Kodra, Zenel Çarvanaku, Enxhi Ferhati, Redion Meshi, Julian Malaj, Bledar Matoshi dhe Maril Dorona. Në të njëjtin proces u dënua edhe kimisti kolumbian Samir Rosales Rodriguez. Hetuesit kryen edhe 5 sekuestrime të tjera, kryesisht automjete luksoze që dyshohet se lidhen me aktivitetin kriminal.